Spektaklin e mbrëmjes së djeshme në Juli përballë meritonit u shpall finalisti i dytë. Aktori mori urimet e banorëve të mbetur në shtëpi, të cilët po garojnë për çmimin e madh. Një urim i përzemërt nuk mungoi as nga meritoni, i cili edhe pse kundërshtar në lojë, u shpreh se Juli e kishte më së të merituar titullin si finalisti i dytë. Megjithatë, pas darkës ai ka rrëfyer ndjesinë që pati në momentin që u përmend emri Julit si finalist, ku u shpreh se për të ishte rënë pasi ka luftuar në këtë format dhe meriton dhe ai të jetë finalist. Unë jam rritur me gara, ja uroj më të mirën, i urova dhe fat. Gjatë këtij javës nuk u mendova me goditje dhe në gabime, se s'më ka interesuar. Me dinjitet e gëzoft, ikem kësaj, por që nga e rënd, shumë e rënd që 3 ditë para zgjedhjes së finalistëve, me ta marrë tetë finalen e zgjime e patjetrin, ulur aty finalist, ju e rënd sepse ai, atë e ka zgjedhur publiku, ec përpara. Ti ke ato pikpyetjet e tua, nëse je finalist, ku kam gabuar? Kam luftuar shumë, kam me veten dhe që nga e rënd. I thash Romeos për mua humbja është fitore. Unë do doja këtë përjetim me pas në këtë pikë të lojës. Më e bukra do kishte qenë kur të më hapin të shtunën derën. Atëherë pikjat kret u shpreh meritoni. Një surprizë emocionuese ndodhi prajmen e mbrëmshëm për meritonin, i cili u përball me motrën dhe dy vëllezërit, të cilët nuk mund t'i takonte dot në fillim pasi produksioni aktivizoi lojën ngriva shkriva. Ata i thanë një i qet, vazhdo kështu, po na mungon të gjithëve. O do ndjekim të gjithë 24 orë, vetëm vazhdo, je kampion, të duam shumë. Vëllai im bëu i fortë, jemi krenar për ty, po më bën dhe mua të qaj tani. Gjithë familja është krenare për ty, na ke bërë për të qarë, na ke bërë për të qeshur. Ka ngelur dhe pak dik, kështu që bëu i fortë.